Pas shumë muajsh, Antonella Berisha është rishfaqur në rjetet sociale, duke se pak nga pak ajo po le pas historinë e sulmit brutal ndaj Klea Prengës për t'u rikthyer normalitetit. Antonella ka postuar në rjetet sociale surpriza që kanë pritur në shtëpi. Familjarë të afër me miq të shumtë i kanë dërguar buqeta lulesh si gest mirëseardhjeje. Kujtojmë që pas bardhjes së vendimit, gjykata e Tiranës vendosi masën e sigurisë arrest shtëpie për Mariela Berishën, ndërsa la të pandryshuar masën detyrim paraqitjeje për Antonelën.